Nuk e dia, është për folur në fakt për një karrierë shumë lirë që ke zhvilluar, por a do të qëndrosh më tej në Turqi, ke plane të lëvizësh për tu zhvendosur drejt një kampionati tjetër, çfarë mund të kemi sa i përket, duke lënë pak më njan edhe tërmetin? Por momentin se prandaj ndodhen në makinë, po kemi një bisedim për të shkuar përsëri në Rumani, një ekip shumë i mirë i ligës rumune, ka bërë ofertë ekipit tim. Uazim me drejt blerje dhe kështu jemi duke folur, shikojmë si çfarë është më e mira për mua dhe për klubin gjithsesi. Edhe jemi duke folur dhe tani isha te klubi, po flisja me drejtuesit edhe të shikojmë çfarë do vendosim.